Mr. Clevin Muka A2CNN. Morali është një aspekt i rëndësishëm i politikës, dhe prandaj duhet ju pyes sa e moralshme është sipas jush ti bëni këtë kërkesë drejtësisë, kur në krahun tuaj të majt ndodhet zoti Ulsi Manja, i akuzuar si implikuar në dosje 184, ku në përgjimet e Bildit del me zë të pastër se deklaron dhe i premton favore zotit Robert Aga, ish drejtori i komisariatit të Dibrës aso kohe. Kujtoj shprehjet këtu të zotit Manja, në duesh për punë më të mëdha Arbur dhe na themi për Manal të Arbur, domthonë dy premtime për favore pasi ky i fundit ishte angazhuar në fushat elektorale për Partinë Socialiste në vitin 2016. Sot zoti Manja është ngritur në detyrë, është ministri i drejtësisë, nuk është para asnjë institucioni drejtësisë dhe asnjë institucion të vajtjes dënimit. Faleminderit. Pse që është kur e thua këtë, apo ke parasysh të ashtis që sa, nuk ka nevojë se gjopë bëre një loj diskursi këtu që është jashtë komplet etikës profesionale, po s'ka problem. Ta një mbëllot përgjigje mund, po pse që është kur reciton këtu këtë, apo ke, jo, nuk ka nevojë. Të lutem, etikën profesionale nuk mund të më tregoni ju. Se në piktur mësohet etika profesionale më shumë se në gazetari që kam studiuar dhe revështonim. Gjysha i me thoshte në le labra dhe i stolti abonda il rizo. Për këtë e kjo është përgjegjë ime.